Më kam vrar babajn, me këto fjalë ka lërmuar djali 76 vjeqarit Lula Shqepuri, policinë e Shkodrës, pas atentatit që ndodhi në fshatin Stom Golem të Shkodrës, mbrëmjene së mërkurës. Pas telefonatës në sal, policia e Shkodrës shkoj në vendin e njarjes, duke një surhetimet për atentatin e rëndë. Deri më tani, zyrtarisht nuk ka personet të ndaluar për krimin, dërsa në pyetje janë marrë dëshmitarë, përfshire dhe djalin e Lula Shqepurit i biri i viktimës i cilin dohet e aresuar në polici në dëshminetimës o e të jetë shprehur, se autori ka hapur zjarë në momentin që ka zbritur nga makina. A i nuk ka mundur të adaloj për shkak se ka qëni maskuar, ndërsa ka mohuar që familia e ti të ketë konflikte me njëri. Me gjitha të ndërpistat kresore mbetet e shkuara e viktimës, djali 76 vjeqarit në bajt në komisariat i shëqyruar, pasja i ka hapur zjarë me armë në ndretim të autorit të vrasjes së babajtë të ti nërko nuk dihet nësa atentore shprekur nga plumbat. Në vend gjarë, është sekuestruar arma e djalit viktimës, ndërsa është marrë dëshmia e personave që ndodheshin në lokal, të cilët fatmerësisht nuk pësuandë dëmtime. Po ashtu, autoritetet hetimore kanë edhe kamerat e sigurisë në zonë, pista kuresore e timeve lidhet me të shkuarën e viktimës, por nuk përjashtuajnë as shkashet të tjera. Lula Shqepuri është person me precedent penal në vitin 2011 a ju arrestua pasi policia i gjeti armë dhe drogë në banesën dhe lokalin e ti.